Kryetari opozitës Lulzim Basha priti në një takim kryetarin e nën Komitetit për Europën, Euroazin dhe kërcënimet e reja në Kongresin Amerikan Dana Rohrabacher dhe kryetarin e stafit të Komitetit Paul Behrens. Në këtë takim ishte I pranishëm edhe ambasadori Amerikan Donald Lu. Kryetari Partisë Demokratike pasi shprehu mirënjohjen për ndihmën e jashtëzakonshme që Shtetet e Bashkuara I kanë dhënë Shqipërisë në procesin e antarësimit në NATO në rrugën e zhvillimit ekonomik dhe forcimit të demokracisë. E njohu kongresmenin Amerikan Dana Rohrabacher me iniciativën e Partisë Demokratike për dekriminalizimin. Persona me precedent kriminal, theksoi Basha, janë promovuar nga dyshja Rama Meta në kuvendin e Shqipërisë dhe në postet drejtuese të administratës, si edhe janë propozuar si kandidat për kryetar bashkie. Kryetari Partisë Demokratike shprehu mirënjohjen për mbështetjen që po jep procesit të dekriminalizimit ambasada e Shteteve të Bashkuara dhe vet ambasadori Lu, si kundërndau shqetësimin për mungesën e vullnetit të mazhorancës për të miratuar aktet ligjore që do të ndalonin personat me precedent kriminal të garonin në zgjedhjet e 21 qershorit dhe të promovoheshin në administratën publike. Një vend të rëndësishëm në këtë takim zuri dhe situata para zgjedhore në Shqipëri, ku Basha theksoi se dyshja Rama Meta ka nisur të ngrejë skemën e blerjes së votave dhe të ushtrimit të dhunës. Tentativa e mazhorancës për të asgjësuar pushtetin vendor ishte një tjetër çështje diskutuar në takim. Hapi I parë I kësaj përpjekje ishte harta elektorale, theksoi lideri I opozitës, ndërsa tani kryeministri ka nisur të kërcënojë qytetarët duke u thënë se nëse votoni kandidatët e Partisë Demokratike, nuk do të ketë investime. Kongresmeni Amerikan Dana Rohrabacher theksoi se Kongresi Amerikan do të monitoroj procesin zgjedhor, ndërsa garantoj se Shtetet e Bashkuara janë dhe do të jenë mbështetje të një procesi demokratik për zgjedhje të lira dhe të ndershme.